Plazhi i ri në Vlorë është mbushur me pushues me afrimin e pikut të pushimeve. Tashmë plazhi ka kull në vrojtimit e rojën bregdetare si dhe një autoambulancë që shëndron afërsi të plazhit për çdo problematik. Pushuesit pohojnë se ka ende standarde për të arritur, por përgjithsisht ndjehen të kënaqur me kushtet e sigurisë dhe higjienës në këtë plazh publik. Tani mirë do ishte të ishin të tëra. Mundësit një fjallë, poq. Si vetë më ndryshe? Në përgjithsi ka përmirësime. Domthonë kjo zona këtë është më pastër, më qet. Të rinë kërkojnë më shumë gjallëri me anë të aktiviteteve kulturore. Shumë atraktive, po do duhet të kishte diçka më shumë gjallëruese që ta bëj edhe më atraktive për të rinë, që të ketë edhe më shumë vizitor, duhet të ketë më shumë aktivitete të ndryshme. Vlora duket jetë ndër destinacionet e preferuara këtë vit, e kjo sipas operatorëve turistik, i detyrohet dhe investimeve në infrastrukturë.